Kjo preskonferencë ka të bëjë me debatin në lidhje me njësisë zgjedhore, me ndryshimet e ligjit për zgjedhje, që po zhvillohet këto ditë në parlament. Bëhet fjalë për një debat fars, të rrejshëm, ashtu siç doli që gjithë bisedimet në Perëndinë ishin fallco dhe të rrejshme, dhe që për përfundim patën gjuetri shtrigash përsëri ndaj shqiptarëve. Njëjtë edhe me këtë debat në parlament ku flitet se do të ngjiten njërës ose tjetrës njësi zgjedhore një numër i caktuar i votuesve, është debat i rrejshëm. Debati real është që edhe si pasojë e këtij debati në parlament, qëllimi është që të minimizohet dhe të majorizohet vota e shqiptarëve. Kam fjalën këtu, në qoftë se krahasojmë të gjithë zona zgjedhore ku votojnë shqiptarët dhe sidomos zona e gjashtë zgjedhore, ka një diferencë për çdo njësi zgjedhore diku që varion nga 20.000 deri 30.000. Atëherë edhe ne ke ky debat dhe ke kjo krizë që nisi për zgjedhjet dhe rreth zgjedhjeve, që nisi me numrat e votuesve, do duam publikisht edhe njëherë aktorëve që u morën vesh t'ju themi. Hiqni votuesit fiktiv. Dhe njerëz fiktiv këtu në Maqedoni nuk janë shqiptarët, po fiktiv janë votues të cilët i ka shfrytzuar pushteti VMRO-DPMNE-ja dhe këto janë maqedonasit. Ktheni në një njësi zgjedhore Maqedoninë në mënyrë që të marrë fuqi dhe vota e çdo qytetari të Maqedonisë, nga Tetova, Kumanova, Shkupi, Strumica, Manastiri dhe gjithandej të ketë vlerën e njëjtë.